Fitnete, ndërkohë që flasim, provojmë dhe pak afsarin. Një pije mrekullueshme. Shumë e këndshme, për sa po ka hyrë në Tiranë, po. Unë provova për parë, më pëlqeu. Shumë e shijshme. Oligo mineral, një pije totalisht bio. Freskuese. Freskuese. E pa dëmshme, vetëm ta shton shëndetin. Kështu që gëzuar me afsar. Gëzuar. Dhe më trego pak tani për këngën e re dhe se si në periudhën kur ju u karantinua, ta quajmë kështu, lindi kjo këngë dhe pse me donin? Pse jo me duan? Doni është më I vogli. Mhm. Edhe në fakt dua të dy kam mbaruar shkollën e ulë të muzikës, më vonë 4 vite piano. Mhm. Dua I ka dy këngë, dy regjistrime, e kam komponuar unë. Mm-hmm. Por ajo viteve të fundit sikur u shkëput nga muzika, mm-hmm. thotë shikon vit kohëve të fundit më shumë filma, thotë mami më pëlqen më shumë aktrimi. E kuptoj. Edhe unë rastësisht një ditë e kuptova se asaj po I pëlqen nga aktrimi më shumë se muzika. Po. Edhe ndërsa Doni u ishte më I gatshëm për bashkëpunim. Mm-hmm. Do shta I ndihmoi pak edhe para tre viteve paraqitja në The Voice Kids. Mm-hmm. Edhe, dhe më thënë viteve të fundit, kemi kënduar bashk. Kjo përvoja e ti në The Voice Kids. Edhe thjesht, kur e kryova këngën, dhe më thënë, e paramëndova si një duet, edhe Doni, dhe më thënë, mm-hmm. që ta këndonim bashk. Dhe më thënë, kënga lindi refreni njëherë. Kur buzë qesh, je si djeli në mëngjes. Mm-hmm. Më thënë, kjo ishte ajo... Ma këndu pak dhe strofën, duha ta dëgjoj pasaj si lindi, pasaj erdi strofa, pra në fillim lindi refreni. Kur buzë qesh... Pasaj si doli strofa? Po, fëmit I kanë edhe djali dhe vajza, mm-hmm. I kanë dhomat, të thonë, Shqipri Papa Fingo, uh-huh. lartë në qati. në qati. Uh-huh. Edhe ishte një nga ato ditët me djel, mm-hmm. dhe më thënë, vitin e kaluar, po, pranvera, marsi, prilli. Edhe I hypa një ditë lartë, këta po flinin, mm-hmm. se ditët ndoshta na dukeshin më gjata, mm-hmm. sepse natën flinë, po ditën qëndron mbyllur në shtëpi. Sigurisht. Edhe, dhe më thanë, lindi thjesht ky refreni, kur buzë qesh, jesi mm-hmm. djeli në mëngjes, hyrat e dhoma e donit aty, edhe djeli kështë hyrë nga ato dritaret aty në lartë në qati që janë. Mm-hmm. Edhe kështu lindi kënga, dhe më thonë shumë spontanisht refreni. Unë zakonisht I kryoj refrenet, mm-hmm. kur e gjej refrenin, thamë ti ka përfunduar kënga, kënga është e mbaruar. Mm-hmm. Edhe shibje në Tiranë kështu ka lindur. Pra, njeru kryua refreni, pastaj... U kryua refreni, pastaj strofa. U kryua strofa. Dhe më thonë momentin kur e gjej refrenin, mm-hmm. më duket se... E ke kry kënga. Lindi kënga, u bë kënga. Lindi. Uh-huh. Edhe kështu lindi kënga, ja këndova Donit pak, I pëlqeu, po fëmijët si fëmijët, Herë thoshte mami e këndoj, kishte momentin të kur thote, mami s'po më pëlqen, mami kanga, pak si pa lidhje, po më duket. Po, së mendimi, po, janë shumë sinqertë. Sigur janë shumë të vërtetë dhe shumë sinqertë. Po, do me thënë, dyre momentin e fundit nuk di e pjesëmarja. Do me thënë, konkurja, do mërnin pjesë, as do mërnin pjesë, sepse varin nga Doni. Pastaj, unë nuk kam, kur u jam pënon, ja imponon fëmijës, është më keq, do me thënë, si të mos kënga zbët, pra ti nuk bëhet pa qef, po. U binë Doni, e solëm këngën për, do me thënë, brenda kohës, kur ishte konkursi, mm-hmm. e realizuam shpejt, do me thënë, uh-huh. edhe këngën, edhe pas kaq vitesh, do me thënë, pas 18 vitesh... Trondit se Fitnete Tuda përsëri në festival, mua më du, po, dhe medialin. Kështu erdhi kënga. Tani nuk e di, mm-hmm. dhe më thanë si, nuk I kam ende idejnë si është pritur nga publiku, si mm-hmm. kënga tani ka, u bë një muaj dhe po bë një jetën e vetë, ashtu si kënga tjera, por mendoj se refreni via melodike është kapur. Shumë kënga e këndshme, shumë. Sepse ka marrë mesaje nga miqtë, më kanë shkruar njerës pa një orë, më kanë shkruar në, mm-hmm. më kanë dërguar mesaje në Facebook, edhe kjo më bën të lumtur sigurisht. Unë nuk mendoj se me eksperiencën që ke edhe me talentin që ti ke mund të bësh këngë që të mos duhen. Pra, ky është stili yt.
Pra ky është talenti yt, të bësh këngë të thjeshta, të bukura dhe këngë që të jetojnë me njerëzit. Po. Shumë duket sikur po sigurisht muzika bëhet për njerëzit. Edhe nga un them nga të gjitha artet, domethënë muzika është një art që komunikon me shpirtin e njerëzve. Me shpirtin e njerëzve dhe komunikon më shumë ndoshta se të gjitha artet. Mhm. Mendon se në strug i bëre të gjitha gjërat? Pra, si thua, i kryve të gjitha ato gjërat që kishe qef me radion, me televizion. Pra ti bëre gjithçka nga pak. Apo jo? Rikthehem në strug. Mhm. Çdo verë jam aty, kaloj një pushim, një muaj pushim. Një muaj të tërë. Të tërë. Në strug. Mhm. Edhe më duket se në strug i mbushi bateritë. Aty karikohesh. Aty edhe pastaj gjatë gjithë vitit e kam atë frymëzimin, atë diellin, atë energjinë pozitive. Po ti ja ke dhënë strugës përveç artit që ja ke dhënë gjithë shqiptarëve. I ke shërbyer në një mënyrë? Mendon se prandaj thash, pra ke bërë gjëra në strug apo jo? Unë mendoj se struganët janë ndjen krenar për mua. Sepse struga ka dhënë shumë artist. Është e vërtet. Po. Ka artist nga struga. Vllai jot Urani që ti ke punuar gjithmonë me të. Vazhdon në strug? Po, ai vazhdon jeton në strug. Un kam një vlla, vllai është më vogël Urani. Po. Motra është më e madhe, Mirushja. Edhe ai jeton në strug. Mhm. Kam profesione të ndryshme, vllau është inxhinier. Motra punon si farmaciste. Ndërsa un ndoshta e trashëgova profesionin e prindërve të mi, ata ishin të dy shkrimtarë, nana shkrimtare për fëmi, Shpresa Vinca Tuda, ka tre libra për fëmi, mblese folklorit të trevës së strugës, babi po ashtu ka mbaruar për filozofi, ka doktoruar në letërsi, Rahmi Tuda i ka më shumë se 20 libra të botuara, unë mbarova letërsin, pra ndoj që ta ma me gjumët e prindrëve të dy. Krimtarin. Po muzika nga erdi? Muzika... Nga thua se erdi muzika, pra. Dhe më tha, nëna ime ka kënduar shumë bukur. Edhe babi ka rënë mandolinas, babi ka krijuar një grup në struk, një orkestrë të vogël të mandolina. Edhe... Dhe më tha, ne në këto gëzimet familjare, gjithmonë kemi kënduar. Dhe më thonë edhe fëmit, edhe prindrit, me instrumente, me... Për para, ndoshta, në vitet kër jam rritur unë, nuk kemi pasur kinema, apo koncerte, por ato i kemi pasur gjitha në shpi. Dhe më thonë, tani teknologjia u a ka zënë vendin këtyre gëzimeve familjare, kur ne këndonim, kërcenim, tani teknologjia nga ka bërë ndoshta pak ma egoist, më tërhequr, njerëzit janë më të tjetërsuar. Kështu ka lindur edhe dëshira për të marrë me muzikë, më thëmë, në familje. Në këtë mënyrë. Dhe në fund, ti përfundove në profesionin tënë të gjuletërsisë. Pra, sot a i po të shërben të më së miri për të inkorporu në RTK-n e Prishtinës, apo jo? Po, si gazetare. Si gazetare e kulturës. Nga viti 2000, une... jam punësuar aty si gazetare e kulturës. Letërsia më ka ndihmuar, dhe me thënë, të lexoj më shumë, por edhe të krijoj, me qenë sonë si kantautori i bëj tekstet vetë edhe muzikën. Ndërsa në muzikë, unë jam autodidakte, unë nuk kam mbaruar për muzikë. Kam mështruar si fëmi pak ko piano, por ajo nuk mjafton, dhe me thënë. Ndërsa... Pengu im dështë ashtë... Që nuk e marrë në mënyrë profesionale, praktikë që... S'kam studuar për muzikë, edhepse ka pasur momente, për shembol gjatë festivalit, Shpëtim Saraqi, një moment më ka thënë, Fitnete, ti ke mbaruar për muzikë? Jo, i kam thënë, unë s'kam mbaruar, unë jam autodidakte, kryoj. Tha, nuk është kjo problem, se kemi plot... Ka shumë njerës që mbarojnë për muzikë, dhe nuk arin të shkruen kur, dhe nuk kompozojnë. Êshtë e vërtet. Edhe këto fjalë të shpëtimit më kanë bërë për shtypje. Po sepse bota është shumë më e hapur ndaj talenti dhe profesionit se ne,
Ne kemi menduar gjithmonë që duhet mbarosh një shkollë për të qenë i aftë në atë profesion, ndërkohë që nuk është gjithmonë kështu. Apo jo. Po. Më thon jeta ka treguar pak a shumë të ndoshta edhe shpesh të kundërtën. Po. Jo pak a shumë, por po muzika si mm-hmm. art, muzika ma ka bërë jetën shumë të bukur, ashtu siç besoj edhe ty. Patjetër. Të merresh me art, të jesh pjesë e artit, kudo është e jashtëzakonshme mendojon. Kudo. Po. Dhe pse edhe në Shqipëri, pavarësisht se ky vend jon, jo gjithmonë. Po, po, muzika është jo gjithmonë i toleron artistët në kuptimin e mirë të fjalës, jo gjithmonë i mbështet, po prapë dhe këtu të jesh artist nuk është kënaqësi. Është kënaqësi e madhe, sepse njerëzit është vështirë ndoshta të jetohet nga muzika e mirë. Po dhe nga filmi është vështirë, dhe nga piktura është vështirë të jetohet. Pra, në përgjithësi, Shqipëria artin nuk e ka vënë në vendin që meriton. Nuk i ka dhënë atë që meriton. E vërtet. Po, do të thonë në si e mendon këtë? E mendon që në Shqipëri, artisti është më i edhe në Kosovë. Do të thonë kultura jon është ajo që ti hap rrugët edhe prezentimi më i mirë, do të thonë në botë, mm-hmm. prezentimi ndërkombëtar. Mm-hmm. Është më i bukur kur bëhet përmes kulturës. Mhm. Do të thonë me politikë ne s'kemi çka japim shembull, ndoshta japim shembull për të keq botës. Mm-hmm. Ndërsa me kulturë, me muzikë, me art lën gjurmë. Ja shikoni do të thonë ç'a po bën Dua Lipa sot, mm-hmm. apo Rita Ora, apo Bebe Rexha etj etj. Do të thonë gjithsesi di po kap aspektin e muzikës pop, pra muzikës moderne, por artin në përgjithësi është çfarë po bën Ermonela Jaho për shembull, në skenat e mëdha të muzikës operistike që po mahnit profesionist edhe ndjekës të artit operistik që është një shumë i vështirë. Ram Lahaj nga Kosova, po ashtu edhe ai po bën karrierën. Po ka shumë, është pirgu, Shqipëria ka shumë artistë muzikës klasike që bëjnë karriera. Pra, arti është vërtet, por në Shqipëri, arti nuk merr atë që duhet. Pra, nuk vlerësohet ashtu siç duhet. Fat keq, jo. Sepse që një artist jetoj mirë, duhet edhe të paguhet mirë. Apo jo, të ketë të ardhurat mira. Shqipëria është një nga vendet... Po, dhe më thanë, gjithë këta artistë po bëjnë karrierën e tyre ndërkombëtare jashtë. Nuk flas për artistët që janë jashtë, flas për artistët që janë brenda. Flas se çfarë i jep artistëve. Po do të thonë ata s'kan pasur hapësirë këtu, prandaj po bëjnë karrierë jashtë. Jo, nuk mendoj. Ashtu mendoj që kanë zgjedhur, kjo është zgjedhje Fitnete, nuk është se nuk kanë patur vend këtu. Mos mendoj se Ermonela Jaho nuk do ishte sopranoja kryesore e operës, do të ishte. Por ajo zgjodhi që të shkojë dhe të Po ajo u shkollua në Itali. Jo, është kam mbaruar shkollën këtu. Kam mbaruar këtu, specializimin e kam bërë. Po pra, zgjodhi të vazhdonte, më tutje. Pra, artistët zgjedhin të jenë, të shkojnë të punojnë diku tjetër. Pra, kërkojnë kanë ambicie më të mëdha. Sepse nuk është ambicia më e madhe të jesh këngëtare. Po sigurisht, ndoshta ata artist janë edhe të kanë shumë vlera, domethënë kanë çka të japin botës, jo vetëm brenda hapësirës shqiptare, them, brenda kulturës sigurisht, shqiptare. Sigurisht. Por dua të them se artistët shqiptar po e prezentojnë më së miri, domethënë, kulturën shqiptare në përgjithësi. Artisti në përgjithësi, po, është e vërtetë, nuk e turpëron vendin e tij. Po. Vetëm i shton vlerat kombit që përfaqëson, është e vërtetë. Si është jeta me një gazetar sportiv? Interesante. Interesante. Interesante, po. Visari ndjek sportin për gjithësi. Mm-hmm. Qajon këto kampionatit, gjitha edhe unë pak aty jam rrjedha, por Visari, dhe më thënë, në punën në profesionin e ti nuk është bezdisës, për shembul, nëse nuk imponohet, për shembul, nuk është nga ata gazetartë, kështu që duan 100% ndjekin vetëm sport. Pra, më parë folëm dhe thamë që Visari dëgjon shumë muzikë dhe kupton shumë nga muzika dhe ka shumë shije muzikore. Të ndihmon ai ty, të nxit. Në shtëpi dëgjojmë mjaft muzikë edhe unë nga njëherë befasohem kur thotë ke dëgjuar këtë këngë, në një këngë viteve
30, 50, 60, 70, ato këngë të vjetra. Edhe unë po thëmë, po ku e din ti kë? Ti ke qenë shumë e vogël. Ku e ke dëgjuar ti kë? Të këngë, i din me muzikë, me tekste, kush i këndon apo grupet edhe. Edhe në përgjithsi e pëlqen muzikën, muzikën e mirë. Edhe filmat përgjithsi, dhe me thënë gjatë karantinës, nësë asë gjë tjetër, kemi parë shumë filma. Pa e një knajshur me filma? Edhe me filma, kemi dëgjuar, edhe muzikë. Edhe për shpresojmë se tani jemi nga fundi i kësaj pandemie, të shpresojmë që kjo... Të ka lodhur? Të lodhi kjo periudhë? Apo e përjetove lehtë? Sepse ka pasur grupimet ndryshme. Grupimet ndryshme, vërtit. Dhe me thënë fillimisht, ndoshta nga ajo përditshmëria e lodhshme, ai ritmi i punës, punë, fëmijët, angazhime, përditshmërie, përditshmëria, ndoshta në fillim kemi thënë u sa mirë do të pushojmë pak. Ndoshta e menduam 2-3 javë. Lehtë, menduam që do të kaloj shpejt, domethënë një izolim, një karantinë e vogël. Mirë, po kur e pam se ajo po zgjat, atëherë ajo domethënë u shëndrua në një ankth, do me thënë se ishte diçka e panjohur. Do shta një vit pas tani, do me thënë, e kemi pak më të lehtë, sepse po e dim qëfar virusi është, ndërkohë u zbulua dhe vaksina, edhe po shpresojmë që gradualisht, do me thënë... E bërë vaksinën? E bëtë vaksinën si familje? Jo, do me thënë tani në Kosovë po e marrin vaksinat moshat më të vjetra, 10, 7, 10, 6, 10, dhe nga dalë fillon ullet, dhe po do vide në moshët më të reja. Edhe, dhe me thënë, kjo ka që një përbalje vështirë për gjitha familjet, si të mos për ata që kanë humbur, s'ka familje që s'ka humbur dika, dhe me thënë, nga familja që s'është përbalur me këtë të keqe. Edhe ndoshta njerëzit po do të reflektojnë edhe dhe me thënë, të pojnë më të mirë. Më thuhet që nuk ndodhë, këdhe në luftat më të mëdha dhe më të egra, njeriu nuk është se ka ndryshuar. Si duket njeriu, mendon Fitnete që njeriu harron shpejt? Gjithsesi harron shpejt derisa bëhet prapë përsëritet përballet me të keqen. Edhe nuk e di, dhe me thënë, është ka qenë një kjo, do më thënë, virusi, kjo pandemi, një sfid për gjithë ne, për shëqërin njërzore, e cila, si duket, është pa përmërsushme. Do më thënë, nga fakti se qa po e bëjmë natyrës, do më thënë, kjo ngrohja globale, po shkatrimi planetit, unë nga njëherë them, sho ato ekspeditat, studimet, jo Marsi, jo një planet u zbulua, kjo planeta e planet. Thëmë, neve nuk na duhet tjetër planet, ne kemi këtë planet. Dhe po shkatrojmë të që kemi, ja? Ne po shkatrojmë këtë, ta ruajmë këtë, s'ka që na duhet asë Marsi, asë një planet tjetër, ta ruajmë këtë që i kemi, se kjo është parajsa jonë. Po si duhet ata që zbulojnë planetet reja e din se ku do shkoj njerëzimi, ose e din se... Se qëfar është humani në thelbë, që është i pa ndrejqëshëm? Unë kur kam qenë fëmi, kam ndruar, dhe me thënë, gjësia, kosmosi, thosha, si kur të thëmë të shojmë qëka ka atje lartë, dhe me thënë, si fëmi kur i ndëronë, ndërsa tani ajo ersira e gjithësis e kosmosit më të meronë, mu themë se... Kjo njolla e ndryshme është vetëm tokë, a? Planet më të bukur në kosmos nuk e di a ka. Në univers nuk beson, a? Nuk besoj se ka më të bukur. Pra nuk beson tek jeta largë, tek alienët dhe tek... Nuk e beson këta. Pra ndaj duhet të ruajmë këta që i kemi. Këtë jetë që kemi. Këtë planet që i kemi. Këtë planet të blertë. Prapë edhe një mesaj. Më duke se tani të ka ardhur koha të bësh një këngë. Pas Covidit, pra pas e bërë me këngën e Medonin, ka ardhë momenti për një këngë më të gjërë, shumë me një tematik më të gjërë. Po. Për planetin e gjelbër, për planetin tokë. Po. Ti arrin të bësh. E kam menduar. E ke menduar? Po, e kam menduar. Se shikoj që e pas e shumë problem. Unë e dua shumë natyren. Shkatrimin e natyres dhe të... Unë e dua shumë natyren. Edhe nga njerë, kur jemi aty të liqenin plash, unë mbledh aty ku jam, mbledh beturinat ose në liqe,
i nxjerr ato që kam. Disa herë më thot, po çfarë po bën ose fëmit, mamë çfarë po bën? Edhe këta i angazhoj. Po. Ato mbeturinat ndonjë kanaçe i mbledhim nga drini. Do të thonë gjithmonë aty ku jemi mundohemi ta mbajmë ato të mbledhim ato që janë aty. Qytetarja. Edhe më shumë po më shqetson ajo kur hedhin liçeni është shumë i bukur Atër, edhe drini. Atë mos guxo të vish në Shqipëri në për këto vende turistike se do të merrohesh. Dhe do duhet të mbushësh shumë qese. Se po, ka duhet, kaq duhet, shumë. Duhet të gjithë të mbushim shumë qese edhe këtë natyrë të bukur që na ka falë Zoti duhet ta ruajmë, se s'kemi tjetër. Do ta ruajmë? Se ti the që gjithçka do bëhet mirë, apo jo? Ti beson që do të bëhet mirë, kështu që me këtë mesazh që do të bëhen gjërat më mirë edhe ne duhet të kontribuojmë secili nga ne. Unë të falenderoj shumë. Faleminderit që ishe në Fax News dhe në fol me mua. Edhe unë u kënaqja sot shumë edhe në këtë hapësirë, në këtë natyrë, në këtë hapësirë të blerët dhe shumë frymëzuese. Faleminderit ty. Faleminderit dhe rrugë të mbarë sot për mbështinë. Faleminderit teleshikues të dashur të Fax News. Miru pafshim në një të shtunë tjetër.